falur namazin e xhamat në xhami, apo me falë xhamat? Përsëritja e namazit me xhamat në një xhami është çështje ihtilafie nga kohët e hershme. Nuk mund ta pres dot për momentin që të gon apo jo, por sa ajo që është e pëlqyeshme është mos përsëritja e xhamatit në një xhami për shkak që të vazhdoj në të ekzistoj rëndësia e xhamatit parë. Sepse ku nuk përsëritet namazi me xhamat në xhami, xhamati i dytë, i tretë apo i katërt, ngel vazhdimisht rëndësia e xhamatit parë. Po shikosh në vendet arabe, për shembull në Syri, ku edhe atje kam jetuar edhe më shumë, njerëzit hase falemi xhamat dytë, hase falemi xhamat tretë. E kanë lehtësuar çështjen nga që ka disa xhamate që falin xhami. Dhe kjo është nga frytet e përsëritjes së xhamatit në një xhami të vetme. Plus që mund të jetë edhe shkak për fitne. Disa nga njerëzit mund të vënë dyshim, ja ky s'falet pas këtij, jo ky do të bëjë xhamat në vete. Dhe kjo ka ekzistuar më parë këtu në 93-shin, më mend shumë mirë që disa e përsërisin namazin me xhamat në xhami. Pastaj dhe doli si mundësi që këto vinë për shembull vonesë, që s'duan të falen me këtë xhamat dhe përsërisin xhamatin e dytë. Po që ka ndodhur nga sahabët, nga selefët, përsëritja e namazit me xhamat në një xhami ka ndodhur nga hadithe shkë Buhariu. Siç tha, çështja është ihtilafie nga kohët e hershme, nuk mund të them që zbon. Wallahu taala alam. Pa shumë dietarë selef, mos e ka bërë për tyre Imam Shafi'iu, e ka pa këtë çështje me kruh, të papëlqyeshme. Jemi në shkollë dhe kalon xhamati. Nëse kemi shumë bashkohemi me disa studentë dhe falim me xhamatin. Ata është për shkakun dihet që ne jemi studentët apo udhëtarët apo kalimtarët që kalojnë në xhami, të cilat janë të përgjithshme, dietarët kanë bërë dallim në lidhje me këtë mesele. E kanë lejuar ose e kanë parë më pak do të thënë dëm kjo se sa në xhamit e lagjeve që nuk janë shkaqet e tilla. O studenti për shembull, ti je student për shembull në Tiranë, ti je udhëtar. Po të them shumë duhet marrë nga ora e 6 në çfarë, për shembull namazi në orën 1. E mirë është bashkohesh me shokët dhe të falësh diku tjetër, nëse është e mundur, jo në xhami. Që mos të ngjallësh në një xhami ajo që s'është ekzistente, që është ti bosh shkak që të futet me një diçka e re në xhami, që s'ka qenë më parë.